Ditët e fundit mediat u pushtuan nga lajmi i marrjes nën akuzë për shkelje të barazisë në tendera të zëvendës kryeministres Belinda Balluku. Menjëherë pas daljes së lajmit dhe faktin që ajo do të paraqitej në SPAK, dosja shpërtheu në media. Mesazhet ishin nga më të ndryshmet, një pjesë e tyre ishin në dosje, ndërsa një pjesë tjetër ishin të manipuluara. Por rëndësi kishte për median që të publikonte sa më shumë materiale nga dosja hetimore. Ajo që ra në sy ishte fakti që askush nuk tha nga rrodhën këto dokumente, kush i nxori. Askush nuk akuzoi SPAK-un se i kishte nxjerr këto, as kryeministri, as komentuesit dhe militantët e paguar të rilindjes pushtetit, as ata të çmendurit që flasin për heronjtë e fëmijëve të tyre. Këta të fundit bërtisnin, u lërisnin nëpër ekrane kur doli dosja e Erion Veliajt, kur dolën përgjimet e këtij të fundit, të cilat u censuruan nga shumica e mediave. Kishte vetëm një akuzë, i ka nxjerr SPAK-u, i ka nxjerr prokurorët. Ata po i përdorin për shantazh ndaj Veliajt, 1001 budallallëqe me ok. Kur dolën mesazhet e zëvendës kryeministres Balluku, nuk i dëgjuam analistët të thonë të njëjtat akuza. Pse në rastin e zotit Veliaj, kur CNA publikoi përgjimet, i kishte nxjerr SPAK-u dhe tani me rastin e Erion Veliajt nuk bëhet akuzë se i ka nxjerr SPAK-u. Cili është ndryshimi? Jemi në të njëjtën situatë, thjesht dhe vetëm kemi një sjellje me standarde të ndryshme si të komentatorëve, edhe të analistëve, edhe të gazetarëve, por edhe të medias në tërësi. Mesazhet dolën, u publikuan, por standardi mediatik është për tu keqardhur. Pse nuk akuzojnë përsëri SPAK-un? Kush i nxori këtë herë materialet, apo materialet nga që shkuan në shumë duar sepse ashtu ishin shpërndar nga prokurori i çështjes? Tani nuk ke këtë akuzosh, nga rrodhen materialet e dosjes hetimore. Në fakt e vërteta është se prokurori Dritan Prençi, pjesët e përgjimeve që lidheshin midis drejtorit të ARSH-s Evis Berberi dhe zëvendës kryeministres Belinda Balluku i ka futur edhe në dosjet e personave të tjerë që ka marrë SPAK-u në akuzë, të cilët janë anëtarë të Komisionit të Vlerësimit të Ofertave. Pyetja lind, për çfarë arsye Dritan Prençi i ka futur këto mesazhe tek anëtarët e KVO-s, të cilët nuk janë pjesë fare e veprimeve të bëra midis Berberit dhe Ballukut? Cila është arsyeja që prokurori ka çuar këto përgjime në të akuzuar të tjerë që nuk kanë lidhje me pjesën tjetër të çështjes? Ose ka bërë që të dalin, ose ka bërë për t'i dhënë dosjen e plot pas një qëllim. Por përtej faktit që prokurori ndoshta duke mos u treguar aq profesionist sa duhet për t'i ndarë dosjet dhe për të çuar te gjithsecili ato materiale që i takojnë, rrjedhja ndodhi në një moment tjetër. As SPAK-u nuk u akuzua, por u hesht. Nga të gjitha të dhënat rezulton që furnizimi në media të informacioneve pra rrjedhjen ta ketë bërë një nga avokatët e anëtarëve të KVO-s që tashmë janë marrë në akuzë. Përgjimet nuk dolën nga SPAK-u, pra është shumë e thjeshtë. Nuk dolën përgjimet nga SPAK-u siç nuk dolën as në rastin e Veliajt, por këtë herë nuk u akuzua SPAK-u dhe avokatët u treguan aq të zgjuar sa të kujtonin se hodhën gurin dhe do të fshinin dorën. Në fakt skema është e qartë. Ka qenë një prej avokatëve të anëtarëve të KVO-s. CNA ka mundur ta zbërthejë skemën, jo për të dalë në mbrojtje të ndokujt, por për të treguar të vërtetën që ne kemi këmbgulur këtu e shumë muaj më parë se përgjimet, mesazhet, pjesët e dosjeve nuk dalin nga prokurorët, por janë avokatët e klientëve të tyre të cilët kërkojnë të bëjnë zhurmë ose të përdorin pjesët e dosjes për interesa të tjera. Kështu ka ndodhur eksaktësisht edhe në rastin e Erion Veliajt, kur avokatët e këtij të fundit komunikonin me gazetarët dhe materialet publikoheshin, por atëherë akuzoheshin prokurorët e SPAK-ut. Për më tepër kanë akuzuar edhe kreun e SPAK-ut, Altin Dumanin, ndërkohë që ata të cilët nxjerrin përgjimet janë avokatët e të pandehurve. Dhe shikoni standardet në rastin Veliaj dhe me rastin Balluku. Kur nxorën përgjimet e Veliajt u bë nami, tani që dalin të Ballukut, heshtin mediat. Nuk akuzojnë prokurorët e SPAK-ut për nxjerrjen e përgjimeve. Kjo tregon dhe kush dirigjon nga burgu shpërndarjen e tyre dhe mediat që të kenë një standard në rastin Veliaj që është i turpshëm dhe i neveritshëm dhe rastin tjetër të zonjës Balluku, ku nuk akuzojnë prokurorët e SPAK-ut, por heshtin se kush i nxori përgjimet. Tani në po të njëjtën formë janë avokatët e anëtarëve të KVO-s që i nxjerrin materialet për interesat të tyre, por këtë herë nuk akuzohet SPAK-u. Herën e parë akuzat i morën prokurorët. Kjo është e vërteta se çfarë ndodh me materialet e hetimit, të cilat bien në duart e medias.